Zonja ambasadore, zoti ambasador, zonja zotëri. Faleminderit, zoti kryeministër, për pritjen tuaj të ngrohtë të djeshme. Si dje dhe sot. Është një lumturi e madhe për mua të jem përsëri këtu. Një vit e gjysmë pas vizitës sime të vjeshtës 2023 dhe pas vizitës suaj në Paris në 2024. Ministrat tanë janë gjithashtu takuar në njërën anë dhe në tjetrën për këtë agenda me këtë intensitet të paparë. Vjeshta 2024 kishte 110 vjet pa vizita presidenti. Dua të filloj këtu për t'ju duke u falënderuar për rizgjedhjen tuaj, për besimin që morët, që është e rëndësishme për ju dhe për ne të gjithë, sepse është ky mandat që do na lejojë të vazhdojmë këtë agenda kaq ambicioze të dëshiruar nga vendi që prej kaq vjetësh. Dhe ju falenderoj për organizimin e CPE-s, që është samiti i parë i bërë në rajonin e Ballkanit. Faleminderit për këtë, për pritjen tuaj, si dhe për vazhdimin që do bëjmë së bashku. Ju e thatë që marrëdhënia jonë e dyanshme është e strukturuar ndërmjet disa ambicieve, së pari, sepse në vjeshtën e 2024-s filluam dhe po merr formë. Në të vërtetë, ne kemi vendosur së bashku në atë moment për një politikë inovacioni dhe bashkëpunimi të shtrënguar. Jam shumë i lumtur që pash promocionin e parë të shkollës 42, marrëveshjen për Green AI shqiptare, e mbështetur nga Franca, që është një nga akset e rëndësishme të këtij partneriteti. Dhe ajo që ishte vendosur në vjeshtën e 2023-shit u bë fakt. Shkolla 42 është një realitet, promocionet e para kanë filluar dhe ne mundohemi të transformojmë gjërat krahas jush. Në të njëjtën mënyrë, ne kemi vendosur për Liceun Francez të Korçës, gjithçka ishte vendosur është bërë, studimi paraprak është bërë, ne do vazhdojmë ta përshpejtojmë. Bashkëpunimi universitar, partneriteti ndërmjet Universitetit të Tiranës dhe Universitetit Teknologjik të Kompjenjës po bëhet realitet dhe avancon. Më vonë vendosëm në prill të 2024-s, kur erdhët në kornizën e referencës në fushën ekonomike, projekti prioritar, menaxhimi i ujit, turizmi, bujqësia, me shumë aktorë francez që më kanë shoqëruar ka një vit e gjysmë dhe që sot janë duke u shtrirë nëpër projekte ndërmjet nesh. Ju e rikujtuat projekti kulturor që e duam, atë që do vizitojmë pak më poshtë dhe bashkëpunimet e shumta. E gjithë kjo për të thënë që deklaratat e kaluara para jush u bën realitet tani. Kemi avancuar gjithashtu në temat e mbrojtjes. Kjo është shumë e rëndësishme. Ministrat tanë nënshkruan dje marrëveshje dhe partneritete shumë strukturues. Ne do të vazhdojmë në të gjitha fushat me kapacitet të mirë. Radarët e mbikëqyrjes, bashkëpunim për strukturim ajror. Përtej kësaj, ne kemi vazhduar sot të vazhdojmë.